të kuestionuar mirë nama dhe mirë se vini në jeta në Kosovë. Sonte do të flasim për sistemin e drejtësisë dhe për herë të parë këtë do ta bëjmë me përfaqësuesit e të gjitha institucioneve që në Kosovë ishin dashur të aplikojnë ligjin dhe drejtësinë. Janë këta Departamenti i Drejtësisë Unmikut, Ministria e Drejtësisë, Këshilli Gjyqësor, Prokuroria e Kosovës dhe SHPK-ja. Sonte do të mundohemi të sqarojmë saktësisht se kush ka përgjegjësi për çka në këtë sundim të ligjit në Kosovë. Nëse shumë lëndë vonohen në gjykata, atëherë cilat lëndëve u ipet prioritet në gjykata tona? Çka po bëhet për të reformuar edhe sistemin e drejtësisë, edhe të policisë të ne? Pse po vonohet riemrimi i gjykatësve dhe prokurorëve dhe kush do ta bëjë këtë? Dhe nuk do të pyesim se a ka korrupsion, mirë po si po luftohet korrupsioni në gjykata? Prokurori e ndoshta edhe në polici. Për të diskutuar këtë, për në studio kam ftuar Zahid Xhemailin, gjykatës i Gjykatës Supreme dhe antar i Këshillit Gjyqësor të Kosovës. Zotri Tahir Recaj, krye prokuror i Prokurorisë Publike për rajonin e Prishtinës. Sokol Haziri, këshilltar politik i Ministrit të Drejtësisë. Zotri Robert Din, prokuror ndërkombëtar dhe shefi Departamentit Drejtësisë së Unmikut, Fatos Haziri, drejtor i Drejtorisë kundër krimit të organizuar në SHPK dhe Avniz Ogjani nga Organizata kundër korrupsion QAHU. Të sqarojmë për publik se për këtë temë i kemi ftuar edhe Ministrin e Drejtësisë Yunus Alihaj dhe Ministrin e Punëve të Brendshme Pierin Kuqi, por nuk kam pas kohë me artë, sepse nuk ju ka pëlqyer niveli i bashkëzgjedhësve, mirë po kryetari i Këshillit Gjyqësor të Kosovës, Rrevazhi Musaj, ka thënë që është në pushim dhe na ka thënë përfaqësuesin e Këshillit Gjyqësor. E tash mund të fillojmë. Zoti Xhemali, do të shafillu me ju me thënë që shumë thonë që gjyqësia në Kosovë nuk funksionon. Sa mendoni ju që kjo është e vërtetë? Po unë mendoj se drejtësia në Kosovë, gjithsesi gjyqësia në Kosovë funksionon. Nështë nuk funksionon në atë mos, sa do të kishë në dasht opinioni i gjerë, apo sa të kishim dasht edhe ne vetë, një do për këta egzistojnë arsye edhe objektive, për cilat sigurisht gjatë emisionit do të flasim. Sigurisht. Cilat janë ato arsye si pas jush? Pse ju në fund zeroni që kishim dasht edhe vetë? Arsye të objektive janë se numri nuk është i mjaftueshëm me gjyqtarëve. Ndërkesa e madhe është me lëndë, ardhja e lëndëve është më e madhe se sa mundësia e gjyqtarëve që ato të zgjedhin. Me pastaj, sigurisht se edhe në gjyqësorin e Kosovës ka dhe dupsesit natyres subjektive. Qëka në kuptan kjo, natyres subjektive? Për natyres subjektive në kuptan në të mas angazhimi i mjaftushëm, i gjyqëtarve, i individve, neglijenca në punë, për me gjitha te... Neglijenca e kujtë? Neglijenca e bazë dhe të funksioneve gjyqësore. Qëka e një lëgu me luftu këtë? Ne jemi në përpjekje vazhdimisht që të arritim shkallën e përmendaj e kushtimisht të produktivitetit të punës në atë masë sa që ne i kemi përcaktua standardet kohore, i kemi përcaktua normativat. Qëka keni bërë si pasaj përcaktimin, fund, qëka është rezultatit? Pa rezultatit sa jo është që është rritë efikasiteti i punës. Si përsa përshin? Të gjyqtarve. Po dikun kemi një rritje, them kështu kushtimisht kemi një rritje dikun 15% të efikasitetit. Si e krahasoni këtë? Në bazë të lëndëve që keni kry, a në bazë shkafit? Në bazë të lëndëve që kryen. A është e vërtet që, me të vërtet në bazë statistikave, i kemi këtu statistika që tregojnë që numri i rastet pas gjithra se cilin vit dhe që rritet? Ashtë e vërtet që rritet, por ashtë edhe shtimi enormi lëndëve, sepse për shemë vetëm shemëll të masë në vitin 2000, ne kemi pas 14.000 qashtje gjithse në punë, dërsa tani kemi dikon 400.000 qashtje në punë. Nësa numë e gjyqtarëve kanë bjetë i njëtë, për kënda zja jë dhe është zvëglua, sepse një numër i tyne edhe e kanë shku gjyqësorim. Falim derit. Zmi Rezaj, cilat, në faktikisht janë kërkesat realit një prokurorie, dhe ku jemi na në këtë standard ndërkomtar, sa prokurori kanë ata për mi banor, këte a mundi me nasigu? Mendoj që atë që tha gjyqtari ndërruar Zahid Xhemali, problemet me cilat ballafaqohet gjyqësori i Kosovës, me të njëjtat probleme ballafaqohet edhe prokuroria e Kosovës, do thotë në rend parë kemi mungesë të numrit të mjaftueshëm të prokurorëve në secilin zyrë të prokurorisë në Kosovë,
bir fjallë vetëm në zyren cilën une e udhe që kemi me stigmatizim para pan 16 prokuror, 2 vende janë të lira bashkë, njëri ma të përse 2 vite, tjetëri ma të përse 7 mujë, 8 mujë dhe askushë nuk merët me këtë problem që të plëcon të dhe në punës. Kusë është dashë mu marë me këtë problem? Po me këtë problem e këshili gjyqësor dhe prokurori Kosovës, tani është vetëm këshili gjyqësor. Dhe më thënë, keni budget për ato vene? Vene se në para, budjeti ekziston, venet nuk plëcon. Prandaj, kjo është për mu e pakuptushme. Po dhe të plëtsoshin ato venet punës, do të të ishim komplet 16 prokurora, sa jim para pa me stigmatizim, kënë numër nuk mjafton. Vetëm dëshëroj të ju përkujtoj se në standarde evropiane, numëri prokurorët caktohet në bazë të përqindjes e banorë, ose të popullësisë në një rajon caktuar në gjithë prokurorisë. Si mes standardeve të bashkimit evropian, në çdo 100.000 banorë duhet jenë 4.5 prokurorë, që në nënkupton se në zyren time dhe tuaj që eshen dykon rrët 50 prokurorë. Sa i keni jo? I gjemi 16 me sistematizim, 14 jemi në punë që 2 vite, faktikisht 15 afër një vit. Dhe a keni kërku ju, a ekziston kërkesë e qartë për shturjen edhe plan për shturjen e prokurorëve? Po, vazhdimisht kemi bërë kërkesë edhe për plotësimin e këtyre dy vendeboshe, Këshillit Gjyqësor, Prokurorisë Kosovës, tani edhe Ministrisë së Drejtësisë, pasi që është themeluar Ministria e Drejtësisë, më herët nuk ka qenë Departamenti i Drejtësisë, i cili ka qenë kompetent për këtë çështje. Përgjigje ka qenë se nuk lejohet shtimi i numrit prokurorëve, ndërsa për vendet boshë kanë thonë se po shqyrtojmë, do të kemë parasysh, do të shqyrtojmë një moment për shtatshëm, do të bëhet shpallja publikimi këtyre vend lirë, po për mu, parësyje, pas një arsyje, fare parësyje, kanë ditu vende boshë. Oshtë tjetër rritje e numrit, jashtë asaj që është para po me sistematizim, po mos plëcojnë vendet cilat janë boshë, kjo është e pakuptueshme. Kjo ndodhe dhe në gjitha zyret e prokurisë, kjo ndodhe dhe në shumicën e gjykatës, do të thotë, janë disa çështje që për mua jo serioze nga personat e tjerë dhe institucionet. Mirë, ta zgjidhim çfarë problem para se më shkutit tjerë, zëtë një Gjemali, pse nuk janë mu shto vende? Po, të rëgaj të drejten, ne, ata që e thasë do të Tahiri, kemi bë papjeke që këto vende të plasojmë. Po gjithmonë përpjekje në drejtim të asaj të shpalljes së konkursit edhe të plasimit të vendeve punës. Ne po kemi hasë në maskuptim nga unë e departamentit drejtësisë edhe nga unë e organeve të unëmikut, sepse ashtë thonë se për këto nuk ka mjete, nuk janë siguruar mjete me buxhet dhe nuk mund sigurohen mjetet për vendet të reja punës. Bile ne kemi pasë edhe një shkurtim në fund të vitit të aparatit administrativ, të punëtorëve administrativ, për shkak të mjetëve buxhetore. Po, këto dy vende ju përthoni që ka bugjet për ndukat? Po, për këto dy vende ka bugjet, jënë mjetet bugjetorët para para, këto nuk është dashtë të egzistoj asë një penges qoftë formale, qoftë materiale që këto vendet plëcojnë. Unë javën e kalume e kam ri për seri për të satën e kërkesen, ja kumë adresu kryetarit si legjisor, ja kumë adresu ministri drejtësis dhe antarit të këshilit gjyqësor nga radhët e prokurisë Kosovës. Zënidin, për juve për më interesën praktikisht në principi kujt duhet i përgjegjen gjyqtarët edhe prokurorët edhe vendor edhe ndërkombëtar. Kujt i përgjegjen ata për punën që e bojnë apo se bojnë? That's a good question, particularly in the context of the mission that we are here on. First and foremost, I think the prosecutors and judges are responsible to the concept of justice and fairness. That's an abstract concept. Yeah. We are here as part of a peacekeeping mission, and we are here at the mandate of the Security Council. So we must be accountable to the mandate of the Security Council. So we are responsible to them. But as a prosecutor, personally, and as judges who I know and work with, they also feel very much accountable to the people of Kosovo, because those are the people who appear in their courts, in their hearings, and ultimately that is what we as prosecutors and judges are trained to be accountable to. We are here in Kosovo. We're doing a job for the people of Kosovo, all the people of Kosovo.
Por, çka i thuni ju këtu në kritikave që faktikisht është departamenti i juaj, dhe ndoshta ai i drejtësisë që vendos një për buxhetin e shtimit apo jo të buxhetit të prokurorëve. Pse kanë hasë në pengesa nga departamenti juaj për shtimin e prokurorëve dhe gjyqtarëve për cilat Kosova ka shumë nevojë? I don't believe that that is a part of the UNMIC budget to fund the local prosecutors. But does UNMIC stop it? But I don't believe UNMIC stops it at all. I think this is a competency that has been turned over to the budgetary authorities for Kosovo. It's a limited budget. We all know that. There's scarce resources. But I don't believe UNMIC is stopping the funding of prosecutors. Zmireza, nuk pas ka penges prej unë? Jo, unë mendoj që pengesat ekzistojnë dhe kjo është një problem se kemi një dualizëm të pushtetit në emrimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve dhe financimin e gjykatave dhe prokurorive. Emrimin dhe shkërkimin dhe disiplinimin e prokurorëve përmes këshillit të prokurorëve gjyqësor e bën profesorë special. Në emrimin e bën UNMIC-u, paret janë nga buxheti i Kosovës. Dhe ne kur kërkojmë rritjen e numrit të prokurorëve dhe gjyqtarëve, më lejoni të flas edhe për gjyqtarë sepse ne jemi në një hall të njëjtë, arsyet qëndrojnë se UNMIC-u thotë se qeveria nuk lejon rritje të buxhetit për gjykatat e prokurorisë që rritet numri. Kur i drejtohemi institucionet të Kosovës, ata thonë se UNMIC-u është përgjegjës për ju sepse kjo është kompetencë e rezervuar. Prandaj ne jemi, unë shpesh e them, dhe dëshërejt jemë transparent mes hudrës dhe qekonit, mes qeverisë UNMIC-u dhe institucioneve të Kosovës. Dhe më thënë, mos tem as kush, po pak kush dhe pak kanë tregu vullnet mirë që t'i ndihmojnë të dy institucione që janë shtylla kryesore të shtetit. Pa funksionimin e gjykatës dhe prokurorive, nuk ka zhvillim ekonomik, nuk ka siguri, nuk ka stabilitet, nuk ka asgjë, nuk ka prosperitet. Zotë Niaziri, çka keni bërë ju për këtë problem që është konkrete që dje që sa, numri prokurorëve gjyqtarëve, a keni siguriu bugjet ma shumë, mas pakti, për me ushtu këj numër në Ministrinë Drejtësisë? Po, jo të veç papun, jemi obliguam, pas gjithë që të gjova, me specifiku pak mandatin në Ministrisë Drejtësisë, kompetencët e përgjithësit e saja, së është vërtet, pak është shtirë në Kosovë gjindet një organ, një shtyrë së përgjithës, një sfide i vetëm. Në fakt, Ministria Drejtësisë administrant në administratën e prokurive publike. Ndërsa se i përket e emrimit dhe shtimit numërit e prokurorëve në Kosovë, kompetente o këshkidi gjysori Kosovës, antarës i cilit është Ministri Drejtësisë. E që shkanë me bo shtimin e gjysorëve nëse s'kanë? Nëse just luftoni për bashkë të para. Naturisht, ju e dyni dhe angazhimet publiket, Ministri Drejtësisë është angazhu jo vetëm për shtimin e numrit e prokurorëve dhe gjykatësve, por edhe për shtimin e pagave të cilat jenë ndër faktet relevantet, të cilat ndikojnë është anërkastit. Dhe që ka rezultatit këti angazhimi? Rezultatet nuk janë të dëshirueshme, sepse nuk është ai autoriteti që vendos. E kush vendos? A vendosë qeveria ju në kume i qëtojnë? Të jemë shumë sinqertë, tani kemë një organ i cilë mirët në administrimin e gjyqësorit në Kosovë dhe prokurive, o shqivit gjyqësorit Kosovës, antarit cilë të është kolego Zotriva Farmeje, ndërsa Ministria e Drejtësisë duhë shumë qatë ta specifikoj që ka të bëjmë me draftimin e ligjeve në Kosovë, ka të bëjmë me administrimin e prokurisë, administratës prokurorale, jo të prokurorëve, së prokurorët janë të pavarë në ushtrimin e përgjësive të në. Pa, nuk është administratë me këqyrë sa veta mund është me i pagu? Se përket qështjes e administratës, ne kemë marë masat e nevëshme, unë nuk besë që ka munges personelin ndinës të prokurorëve, ku nuk ka munges në këtë drejtim. Nëse po të kështë të tila, ne do t'i plesenëm, që s'ka ndodhë rastje në një gjitha prokurit tjera, së mundit janë marë masa konkrete në shtimin një ndihmes indirekt, që ka mundësu Ministri Drejtësisë për mes bashkëpunëtorë operacional, të pakten në kushtet kushtis të thazë do t'i rece, në ka prokurorë të mjaftushëm, atëherë të pakten një ndihmes që është danë indirekt për Ministri Drejtësisë, dhe që ka pasë mundësi dhe në mandat pranimi një mëtë bashkëpunëtorëve profesional, cilët janë në proces aplikimin këtë fazë. Në funksionat të mundësitë që do t'i ka pasë Ministri Drejtësisë, dhe me ndoj që i ka shvizhu, sepse
të jemi shumë sincer, tash i kemi tre aktet. Mirë, kush se ka kry punën e vetë, nëse gjithë për kënini e atëherë ku qëndrën? Çështja e plotësimit të vendeve të lira në prokuritë dhe gjykatat e Kosovës, unë mund të them plotësisht me përgjithësi, me dhe që bashkë pajtojnë me modet të tjeret, është autoriteti fundi që bënë këtë profesori speciali sekretarit përgjithshëm. Ata kanë fajt pëse s'ka prokuror ma shumë në Kosovë? Unë nuk po thëmë për fajnë e tyre, nuk lasë për fajnë e tyre, po po thëmë për kompetence. Dhe ajë që ka kompetence... Kompetence për me i caktu prokurorët, dhe ajë gjukasit? Ka unë miku. Absolutisht. Në bashkëpunim edhe me Kuvendin e Kosovës, se janë disa procedurës që i kalonë në atipari, parë që... Ja ta më falë që të më dalinë nga... është të qëndranë fakti se atë që e tha dhe Tahiri edhe kolegu këta afër me, se në kohë funit që një vjetë është themelu këshilli gjyqësor i Kosovës i cili ka për obligim menaxhimin e tërë gjyqësorit Kosovës, po edhe të mjetëve financiare. Tani për herë të parë në këtë vit këshilli gjyqësor paraqitet me kërkesën para organeve tona qeveritare vendore për sigurimin e mjetëve për funksionimin e normal të gjyqësorit. Atë do të abëj, sa do të hasë në mirë kuptim, këshilë gjyqësor. Se o kur mu që një vjetë, që se ka bojë? Jo, jo, ata e ka bojë, për tash për vitin vijuës, më thonë për 2005, këshilë gjyqësor paraqitet me kërkesën për mjetët bugjetore, e tash sa do të arrijmë, na sigur se dhe gjithë tijë përmëndaj që luftojnë për sa ma shumë mjetët, dhe ne do të përpicimi që të sigurojmë sa ma shumë mjetët për një funksionim normal gjyqësorit përgjithësi. A jeni këshilli gjyqësore dhe ministria gjyqësisë? Në çështje duhet të jetë kjartë se fjalën e fundit e ka përfaqësuesi special për emrimin e prokurorëve dhe gjyqtarëve. Po, ai ka arsye të ditë fjala e fundit që më thon se fjalë keni propozuar ju prokurorët. Fjala e fundit është kur i propozon këshilli gjyqësor. Edhe ai keni propozuar. Kur i propozon, ne kemi propozuar, ne kemi pas në vitin e fundit kemi pas një konkurs për 36 gjyqtarë. Po. Ne kemi bë përgatitjen profesionale të tyre afimin profesional në në përmes trajnime, pra në institutet gjyqësor të Kosovës, për 60 kandidat, edhe kemi arë në përmendim se të 60 kandidati kanë plotësuar kushtet e kërkuara me mirë, fund ai kemi propozuar mikut një numër gjyqësor. Edhe në fund i kemi propozuar ne që të spakot të 60 gjyqtar të pranohen në gjyqësorin e Kosovës dhe kemi marrë lejen vetëm për 16 sesh. Prej unë mikut apo prej qeverisë? Jo, ka është tonë se nuk ka mjetë, pra ndaj duhet gjendër nuë, zëse që nuë 15 apo 16 gjyqtarë. E kemi lënë një numër vendet zvraz të vakonte për pjestarët e komunitetit sërbë, edhe si shështu. Më interesën praktikë, Zënjaziri, si funksionion kjo, kur ju hetoni dhe nëse arestoni, dhe me thonë të dyshuar, në fund, si ju shërben gjykata, në fund ku rastet që ju jetoni shkojnë në gjykatë, sajnë i të knaqë me sot gjithë dhe a keni në një rast konkret kove të fundit ku keni jetu për një kod gjatë dhe si ka vepru gjykata në të rast? Si që dhe në shërbimi policori Kosovës, ka 8 ditë e themelimit. Fillimisht, ka qenë në mandatin e policisë unikut, detyrat dhe autorizimet e veta tras, ngritjes kapaciteteve kemi kaluar edhe në periodet e transicionit. Dheri më tash kemi kalu e gjitha drejtorit, komandat rajonale dhe departamentet kemi kalu në transicion. Kemi edhe një drejtori atë cilin aktualisht jam ushtroj detyrën drejtori drejtorishme në krimit organizum të cilin e ende nuk ka kalu transicion, një po kemi sa. Dhe në ebni, zëdhe Aziri, në ebni rastin konkret kodit këndë përvoja ju me gjykatë? Përvoja ju me gjykatë, ne kemi një bashkëpunim shumë mirë me gjykatës, në maho me gjykatët komunale, me gjykatët qarkut, për tash për e vitit fundit kemi një bashkëpunim edhe matë mirë me zyrën e prokurorisë speciale, cilë ashtë të meru, edhe gjitha rastet e profileve të lata, këndë krimit organizum, ne tash kemi një bashkëpunim. Shpesh, kemi edhe raste, ku shprejen ato paknesi, ato shprejen një demotivim në sofi tonë, përshamu kemi pasë rast në praktikë në këtë vetë, pas një jetimit gjatë kundër shpëllarës në rave dhe kundër krimit organizumë, një rast një cili është jetu nga zyrtartë e shpëpës në bje 10 muaj, edhe ku kemi pasë rast një cili ka të bëjmë dëmtim bugjetit Kosovës në bje 11 milion euro, ku kemi arrestu me muajnë që shorë 8 persona, edhe kemi posë, ndoshta ka qenë rosti ma eklatant, ku pas arrestimit e 8 personave, të gjithë janë lirue pas mbojtës në
që në përmbajtim pas 7 dioresh. Asnjërin nga ta nuk është saktu mosa para burgimit nga gjyqtari procedurës paraprake, dhe kjo ka qenë një demotivim i stafit tonë, për shkak se kjo letësisht në kalohet se ata persona pas lirimit do të ripërsërisin veprën, prap ka tendenca që ata të ndikojnë në të shpitar, por një të nkohë është edhe një demotivim i stafit SHPK-së, për shkak se me shumë mund të punojmë, me shumë mund po ngrisin kapacitetet, edhe kjo ka qenë ndoshta një rast që vlerë për vitin 2007, se nuk kemi pas drejt për drejt një përgjësi të plohet nga ona gjykatës. Gjemali, pse gjykata atëherë nuk punën në rastit kur edhe nxinën njerëz dy shumë si ky? Unë së pari dëshiroj që këto të them ta përgëzoj shërbimin policor të Kosovës për punën që bën. Po as ju përgëzoj juve gjykatës, se ti në shumë kriminal. Unë vërtet pajtohem që çdo kryesi ndonjë vepër penale ai duhet përgjigjet para ligjit. Do të bart, përmendoj të bart pasojat ligjore, të balafaqohet me drejtsinë. Po në këtë rast 11 milion euro olshu për... Ekziston një parim i përgjithshëm, unë e flas vetëm përgjithësi për rastin, sepse rastin nuk e di, një parim i përgjithshëm që për çdo rast duhen siguruar prova. Prandaj, a ka qenë, apo s'ka pas prova, apo s'ka pas, unë sigurisht po i besoj shërbimit policor të Kosovës, se sigurisht nështë a ka pas prova, pa pse, për nuk është saktu para burgimi, sigurisht kështë e me donë përgjegje për rastin konkret, ku ka qenë për të gjemë dëmba. Në dhe që bëshpunimi i policisë në rëndë parë është me prokurorën publik, përshka se prokurori publik urdhëron arrestimin një personi, ndalimin e ti, dhe paraburgimit caktohet në kërkesë të prokurorit publik. Paraburgimin e caktohet në gjyqtari procedurës paraprake. Në këtë rast? Bëndej rastet, është një qasje e gabuar në media, gjithmonë fatkesisht edhe zëdhënësit e policisë thonë rastet kemi dërzuar në gjykatë. Rastet nuk dërzuar në gjykatë, rastet dërzuar në prokurori. Prokurori, ne pranojmë rastet kazimin penal, ne vlerësojmë, a duhet një personit dyshuar që ti caktohet masa përburgimit ose jo. Që se ne mendojmë se duhet ti caktohet, bëjnë kërkesë gjyqtarë procedurës paraprake, gjykata e vlerëson, a mi e caktu, mos mi e caktu. Rastin konkret nuk dëshiroj të flas, vetëm është një kuptim në opinion. Po nuk është rasti, nëse është rasti për bonkë, është fjala ndonjë gjyqtar ndërkombëtar, është fjala. Nuk. A është gjyqtar ndërkombëtar? Kemi të bëjmë me gjyqtar ndërkombëtar. Po, po, po. Domethënë apo ndërkombëtar kanë faj. Po, jo, ndërkombëtar. Nuk është faj. Ata kanë vlerësuar. Është vlerësim i prokurorit dhe i gjyqtarit. Në opinion ekziston një bindje gabuar, po sa lirohet dikush pas 72 orëve ose pas 24 orëve, 48 orëve. Edhe të se marrin popull se ky liruj pa fashëm. Paraburgimi është mas për sigurimin e pranisë të pandehurit në procedurë. Për 11 milion euro nëse nuk mohet në burg, për sa mohet në burg? Duhet të plëtsojnë kurset ligjore, për më majtë dukur në paraburgim, ajo është rreziku, i kesë ndikimin dëshmitarit tjera tjera. Dhe të nëse dikush është liruaj që të mbrojnë në liri, nuk do të thotë që ai nuk do të dënohet, do të gjykohet, do të dënohet. Unë të shpërosin konkret, nuk e di. Me qënë se së frasë. Ka qenë shumë e qartë, kjo rast është procedu, ose ma shkurt, janë liru mas ndikimeve politike. Në nxës, janë bërë arrestimet, mas dite njëna nga partit politike, nuk kemë nevojme, ka majtë konferencë për shtëp, ku ka thënë, bukvalisht ka thënë, kjo burgosje destabilizon Kosovën. Edhe në mbrëmje të njëjtit, do me thonë të njëjta parti ka pas takime me zotin Rëker, edhe dikur vën janë liru. Ka qenë shumë ashiqare që ka ndikim politik. Tashti me u këthim rapa, pak a shumë po plitit për sene teknike. Sa gjyqtari kemë, sa si kemë, sa rast e kemë procedurë. E ku me ndonë ju që është problemi? Problemi kryesor është mungesa e vullnetit politik të fillu për qeverisë, për edhe në Kuban, Kosovës, për me luftu mas pari krimin e organizum, sepse dhe risa krimi organizum është kaq i fort, është kaq solid, edhe kaq afër politikës, nuk besoj që ndonjë gjyqtar do të ketë ndonjë fuqi për me vepru kundër rasteve kur të burgosurit janë pjesëtar të krimit të organizuar. Nuk është kyra rasti vetëm, zyrtarë të lartë të qeverisë Kosovës janë burgosur në raste të tjera për dyshimin në pjesëmarrjen në krim të organizuar, edhe janë liru pashtu në një kohë tepër shkurt.
Këtu, me siguri do të flasim edhe ma vonë, por është fjala për dy standarde. Këti njës krejtësisht parënsishëm, cilë dëmohën burg me muje me muje, për shembull e ke rastin e protestuesve, cilët janë majt me muin burg, në ndërkohë që nuk është ngrit. Asa këta akuzë, asa si gjë, edhe sot e kësaj ditët, për shembull lideri i vetë vendosjes, Albin Kurti, mbahet në izolim shtëpiak, ndërkohë që këta pjesëtar të krimit të dëshuar, si pjesëtar të krimit të organizuar, e janë të lirë në Kosovë. Është një arsye pse lirohet ose pse mbahet dikush, zotë Rejci, në paravërgim. Arsyeja kryesore është se përndryshe, derisa kryhet procesi gjithësor, normalisht do duhet të ishin të lirë. Gjithë. Problemi është që dikush ka fuqi me ndiku procesin, me ndiku hetimet, dikush s'ka fuqi me ndiku. Ka fuqia, ku më në pare. Këtu përfshihet fuqia politike, përfshihet pare, përfshihen edhe mekanizma tjere represim ndoshta, cila shumë shpesh krimi organizuar i ka në duar. Fatkeqësia që ndron këtu, që ti e ke njerëzit që akuzohen për vepra të rënda penale, edhe cilat praktikisht mund të kualifikohen me krim të organizuar, që brenda 72 orësh lirohen. Ndërkohë që standardi tjetër i dyfisht është ke me mujt tan të izolum një lider, një lëvizje, cila praktikisht hap tazë mënyrë publike bën veprimtari. Pra, vullneti politik nuk pres që do të ekzistoj, edhe unë se di, dhe ndoshta po e zgjas pak, por mendoj që këtu është esenca problemi, nuk do të ekzistoj vullneti politik dheri sa sot, momentalisht, dheri sa po flasim, Ministria e Drejtësisë ka zyrtarë të burgosën për vepra penale, tranda penale. Edhe zyrtarë të lartë janë mrapa grillave, në ndërkohë ne flasim për mbizpëtërim të ligjit. Prej kujt? Prej një qeverie që vetëm rana vitit 2007 ka pas paku 4 raste të akuzave ose të burgosjeve për involvim në vepra që mund të kategorizohen si krimi organizuar. Pra ndaj nuk mendoj që do të ketë ndonjë vullnet politik në këtë konstelacion të rrethonë. A është e vërtet me të vërtet që s'ka vullnet politik? Që është e vullnetit politik është një kategorie që nuk mund edhe të thuhet bashkë kështu në këtë formë, se a ka për s'ka vullnet politik në Kosovë. A dojmë, a s'dojmë? Se përket, unë nuk kam autoritet me volë në emën të politikës Kosovarë, nuk kam përfasoj Ministrinë e Drejtësisë dhe aparatë në të... Qafy, a i viskon në qafë ministri? Absolutisht ka vullnet politik në Ministrinë e Drejtësisë për me minëzit proceset në luftë kunder krimit organizuar, korupcionat, gjatë bukurit... A të janë bashkë? Tutën vetëm në Asemblea Evropiane, Komisioni Evropiane në raportin e ti të fundit të bërë në nëntor të vitit të kaluar për Kosovën, ka thënë shprehimisht, krimi organizuar në Kosovë është futur në politikë. Një lutëm, e keni një rast, e keni një rast shumë konkret për cilin folëm. Burgosën njerëzit për ndryshimin për pastrim parash. Automatikisht e ke njënin prej partnerve në qeveri që del me kontarejës për shtyp edhe bën një loj tërsnimi se nëse nuk lirohen ata do të destabilizohet Kosova. Ku është vullneti politik? Ku egzistën vullneti politik e gjithasht në onën e kundër me ndoj? Shumë korekt, shumë korekt dhe ndëgjohat dhe për të komunikuar nëse do një mendimin tim, atëre këni dhurim dhe të kretë një qëfar dhe them. Unë nuk përfasoj qeverin këtu, nuk përfasoj spektrin politikë. Ka punoni për njërës ministrive të asaj qeverinë? Dhe pikrysh për Ministrinë e Drejtësisë. Jeste qeverisë jeni? Ministrinë e Drejtësisë, e thashtë, dhe po e ka absolutisht e shumë ditu, rekonfirmoj dhe e them që Ministrinë e Drejtësisë ka mundetin politikë dhe ka dishmerin për më kysh këto objektivat cilat që të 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 Jo vetëm i quzë, ose i askujt, pa flasë për atë shka dhe dëshoj që të gjërat konkrete. I njëti, pa ka qenë në paraburgim, i akuzën për falsifikim të diplomës o dokumentët të posërit. Rast tjetër, është rast tjetër. Ebe, a gjeni qipri pune? Qaj është vullnet politikë? Është i suspendu, është i suspendu dhe... Sokol Quze dhe i tërë stafi i Ministrisë Drejtësisë, a i shërbimit korektus, nëse ka keni informacione jo atë tërmarbe, është zërtar për lirime në kusë, është zërtar për lirime, në ndiku ka manipulime që asakon. Kalu pare për me i liru njështë? është korupcion tipit,
është rasti korrupsioni tipik. Pra, thashë prokurorizë, ne s'i themi vogël mos e bëj, pikërisht nëse ka qenë i Burgosur, është një hap i mirë domos i Ministrisë së Drejtësisë. Po po lirohet. Problemi është se po lirohet. Nuk kemi intervenuar me liru, as kemi asnjë fond interesimi për kës, nuk di ashtu gjë. Ai, jeni më informata për këtë rast? Po këto nuk kemi. Unë dua ta sharoj, unë dua ta sharoj një politike, po për çfarë? Unë dua ta sharoj një fakt. Ministria e Drejtësisë për stafin e shërbimit korrektus, antari cilit është edhe Zoti Quze, e ka pranu dhe me këtë regulore që kemë do, 2016, ka qenë obligume të gjitha ato pozicione që kanë qenë me rrujt postin e tyre dhe stafin e tyre dherin fond 2007. Ne nuk themi që krejtën gjerat atë që ka thatë, ka di shka të bërtit, por jo një shtetë drejtësis. Unë nuk e të promovime politike, jo mandati që me kom një shtetë drejtësis. A më në bëjë përshqip me qitë, kur gjo, me qitë për punët, jeshtë, me kalëzu shembul, që t'i kutë faqë në suspendimet janë marë, dhe nuk është rasti vetëm i zëtë i quzë që është suspendua, ka atë të tjera se gjatë debatit dhe të shpërtojnë. Unë, Zënë Reza, kene informat për këtë rast? Po, për këtë rast, kjo ka marë dhe pëllogun për fëndim ta në shkallë të parë, është denu me 8 vjetë burgim, në prokuroria s'kemi qenë knaqëm në vendim një katë, s'kemi paralej me bankesin, nuk dhe shërej të mbëm kohë lidhë me këtë. Qështë zbulu, veç po më interesant, kush vjen në fund me zbulu një rast tjetë të korupcionit? A vin njerëz që s'ju ka kryer puna? Nuk kemi gjuhë për korupcion, ju lutem mos të keq kuptohemi. A ka korupcion në ndonjë rast në raport me Tereskalla? Jo, ne kemi gjuku, kemi akuzu dhe u gjuku për falsifikim, ka falsifiku provimi i studentës, diplomën master, do vërtetime për provimin. Mirë, po ekzistojnë dyshimet, hajde po thojmë kështu, dyshimet që edhe, domethënë, ai person ka kërku pare për dikush më liru apo jo. A keni pas, a keni mujtë që me bindi ken me nënshkru këta? Momentalisht ndjeket në atë dyshim. Momentalisht ndjeket në dyshimin, në kërkimin e rishtetit për lirim të nga akuza. Nëse ju nga prokurori ndërkombëtar. Ajo është në borg për këtë. Nga prokurori ndërkombëtar. Nga gjyqtari ndërkombëtar. Ju lutem, në borg ka qenë me urdhnin tim. Unë e kam arrestuar. Këtë rast është ai. Po e kuptoj unë. Ajo është u hetu edhe nga ndërkombëtar edhe nga ne edhe për vepra tjera. Pa për ato s'do të flasim, s'do të identifikojmë procesin e detyrimore, po ju lutem. Ne flasim për drejtësi. Unë desha ndërlidhem që ai tashti e bënëm e lidhëm shumë me këtë e zgjatëm shumë pas, por rasti i dytë që njëti person si zyrtar i Ministrisë së Drejtësisë akuzohet për vepra të rënda penale. Cili është i pari? I pari është për falsifikim, siç e tha zoti Reci, i dytë është për kërkim rishfeti për lirim nga akta akuza. Edhe është fjala për një biznes në cili ka kohë që e ka një procedurë. Ndë që vetëm thash mos merremi me raste individuale, ato të lëm organet që të jetojnë. Edhe ne jemi duke jetuar për si zbulon këtë rastin. Po si zbulon këtë rastin spali. Ka një problem me zbulu, po më intereson a sheni në gazetë, e shkoni në njëkni, çka bëni? Problemet janë të shumta. Prokurori është i detyruar që të fillojë ndjekjen penale nga çdo formë informimit, që do të thotë edhe përmes gazetave, përmes një letre anonime, përmes një telefonate anonime, edhe atë kur qytetari shkon zyrën e prokurorit dhe lajmëron një vepër penale që ndodhi. Edhe ai filloni ju në praktikë, e bëni këtë? E fillojmë, kam me 10 raste që i kam filluar ndjekjen penale për ka ndikime politike. Përveç në rastet kur ka ndikime politike. Jo, të unë s'ka pa ndikime politike. Të ju, s'ka pa të ju, në sistem, po flasë për sistem. Hajde, nëse dëni, ma e një rast që ka qeni profilit madhë, si për shemull auditimi shumë ministrive që ka dollë shumë raportet të këqia për mënyrën si është pezu paret, e që prokuroria jonë ka marë për si për edhe një nivel matë nalë si sa nivellet për shemu për 50-100 euro. Për që unë e desha të përfundoj i mendimin tim se ka 10 rasti që kemi filluen në bazë të një informate që kemi marë për mes medjave, qofshin shkruar, qofshin elektronike. Do të thotë, i kemi hetu, i kemi akuzuar dhe kanë përfunduar me rezultat pozitiv. Do të thotë, janë raste shumë, do mund t'i përmeni disa raste. Po ashtu, në bazë të shkrimi në media, që fatkesisht nga një herë, fatmirësisht në fakt, mediat në bëjnë medije për disa shkelë ligjore e nuk në bëjnë organe që janë të autorizuara. Në rastet, po e përsëris për tjetë, rastet si auditimet, kemi problem të madhë në Kosovë me shpenzime të pareve publike. Që aty ku jënë
pare tona që shkojnë, po më intereson a keni ndërmarrë diçka. Të gjitha rastet e auditimeve ato janë marrë në punë, duhet hetohen sepse auditori gjeneral konstaton në mënyrë përgjithësuash përdorimet. Po duhet për të ekzistuar vepra penale, duhet gjendet personi zyrtar konkret dhe personi përgjegjës, përgjegjësia penale. Dhe ju a hetoni me gjesat? Hetojnë, pa tjetër. Cilat i keni hetu? Po janë hetu, janë hetu me si për disa. A keni gjithë në një? Për e prokurori ka deklaru që nuk është marrë, askush nuk merret me auditimet hala, për shkak se, si që ta zoti Rajci, janë konstatimet të përgjithshme. Mirë po, derisa ekziston vepra, derisa për shembull, për vitin 2005, raporti auditori gjeneral, thotë se 19 milion euro janë hung nga buxheti i Kosovës, automatikisht këtu do duhet krijoj rasti. Ska rëndësi. Do vjen në rastet janë të krijuar dhe unë besoj se krye prokurori shefi ju i ka thënë se nuk kemi asnjë rast, nuk kemi që është fillu procedura për shkak të raporteve të auditorit, për shkak se janë shumë përgjithshme. Ashtu siç ta thonë. Ju lutem, ato janë përgjithshme se nëse thuhet se ka shpërdorim të mjeteve. Edhe auditorët kanë raportin. Ne duhet të gjejmë personat zyrtar dhe personat përgjithës. Përgjithësia penale është individuale. Prokurori duhet të hetoj këtë rast. Natyrisht, po ekziston edhe përgjithësia hierarkike, është një liste, pa më ministrit shkoni deri te te edhe përgjithësia objektive edhe drejt për drejt. Nëse thuhet se ka shpërdorime palave buxhetore në një ministri, ne duhet të gjejmë cilët janë personat përgjithës. Ai keni gjetur, duhet të keni intervistuar një ministër, ndonjë ministër, ndonjëherë a keni intervistuar për shembull rreth ka pasur shumë debat rreth asaj se a ka faj ministri Dugolli për 5 milion të humbura në rastin e kazinove, apo a ka faj ministri Shatri. Këta dyja kanë gjujt faj njënit tjetër. Kjo është një rast konkret. Kjo është rast konkret. As njëherë, as kush s'kam dërmor as i gjo. 5 milion euro. Në fukarallëk të Kosovës 5 milion euro janë shumë. Edhe është komfort i madh për prokurori mos me u marrë me 5 milion sepse është rast shumë i madh. Unë besoj që prokurorit janë të marrë me këto raste. A besoni ai dini se ju jeni prokurori? Jo, ai dini. Në rastin unë kam tu jetu dy raste. Flas për dyrën time. Ju keni dy raste të auditimit të ministrive. Një rast e kam edhe atë kam marrë përmes mjetit informimi, një rast ku kemi fillu hetimin për shpërdorimin nga disa zyrtarë që dyshohet nga një institucion i lartë, do shqyqojnë cëllë dhe tjetër dhe të jetimeve dhe një rast tjetër e kemi edhe një ministri dhe të të zëshërejt e publike. Jeni duke jetu. Jemi duke jetu ato që e në kompetenës të ime. Sonë të na mujna me thonë që ka të dojna sepse e kemi të pa mundun automatikisht me verifiku nëse është ashtu si që për të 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 cindra raporte kanë të auditorit, pa dhe të medias, pa dhe tonat, kanë nxjerrë fakte konkrete për korrupsion, për manipulime, konfliktin të interesit, për shpërdorim të mjeteve publike. Deri sot, ne nuk dim që është marrë ndonjë rast, ndërmarrë, ju mund të thoni që a doni, sonte, por deri sot, në asë një informacion që jam mundu me i përcjell media, gjitha, nuk ka qenë një rast i rëndësishëm, i procedumë. Në asë një rast nuk është ndërmarë, si do mas në rastet e nivellit qëndrorë të qeverisë. Mirë. Nuk ka. Falindir, vetëm në këtë moment kisha dasht një ftu gjithve me shiku si ishte dasht me funksionu një raport që të regon thjesht, shumë në mënyrë thjeshtuar si ishte dasht me funksionu sistemi në praktikë. Fatkesesht, në secilin shoqëri ka persona që shkelin ligjin. Personat të cilët shkelin ligjin, apo për të cilët dyshohet se kanë bënë një gjë të tillë, ndiqen nga Shërbimi Policor i Kosovës. SHPK është organ i Ministrisë së Punëve të Brendshme. Policia bën kallëzim penal dhe përcjell lëndën tek prokuroria e cila aktualisht menaxhohet nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës. Ky këshill është organ plotësisht i pavarur i cili bën mbikëqyrjen administrative të gjykatave kosovare. Nëse gjatë hetimeve në prokurori vërtetohet se ka prova të mjaftueshme për shkelje të ligjit, atëherë prokurori publik ngreh akt akuzë. Pas akt akuzës, lënda procedohet në gjykat dhe nëse gjyqi i vërteton akuzat, atëherë i akuzuari dënohet.
Pas vuajt e sëdënimit për veprën kundër ligjore e dënuare duhet të reintegrohet në shoqëri. Këtë pun e menaxhon Ministria e Drejtësisë. Alme, kjo është primi vizatum, po është qështu në realitet, pëse së mundë të në Kosovë në funksionë që përgjatë? Prapo, do të me uksyte problemi kryesor. Nuk është, në të vërtet, procedimi rastëve, unë ju besoj edhe respektoj këta që thonë se nuk ka mjaft gjyqtarë, nuk ka mjaft prokurorë, tjera. Me gjatë, nuk është këtë problemi kryesor i sistemit gjyqësor në Kosovë. Problemet kryesore janë shmëri, janë në trajtim të rastëve, problemet tjera janë ndikimet politike, edhe problemi i përzidjes së segmenteve të sistemit gjyqësor me krimin. Ne kemi pa vazhdimisht raporte kur prokurorët kanë bërë manipulime, po edhe gjyqtarët, edhe kanë tërhek akt akuzat edhe pse rasti ka ekzistuar. Në rastet të caktuara janë ndërmarrë masa dhe janë larguar. Fakti që ndron që në nivele të larta qeverisë, sot nuk mund të flasim për asnjë masë serioze kundër njerëzve që kanë bërë shkelje të ligjit ose që kanë bërë vepra penale. Po më intereson a pajtohen tjerë me ty në SHPK apo e vreni edhe ju ta që ju dekurajoni ndonjëherë pri ku shkon rasti pasi që ju veproni. A vreni atë që ka po thot Avniu, ndikime politike, një anshmëri tek ne, institucioni shërbimi policor të Kosovës është dhe më misioni i saj është garantimi i rendit dhe sigurisë publike. Po ndjekja e kryesë dhe vepra penale edhe mbrojtja e lirive dhe drejtat e njeriut. Pa marrë parasysh, institucioni i policisë të Kosovës garanton ligjshmëri, kushtetueshmëri edhe garanton reciprocitet edhe partneritet me gjitha institucionet e zbatimit. Gazi, ju folet që ju dekurajoni, ju 10 muaj e njekni diken edhe pastaj lëshohet. A është pse ok? Ky është një rast për tyre, mirë po të flasëm edhe për onë të mira. Personalisht, tash mund me tregu trendin e zhvillimit të hetuesve të shërbimit policor të Kosovës të cilët kanë tregu rezultate maksimale. Ne, si këtë vet, 2007, kemi pos rezultate të cilat i kemi befasu edhe shtetet rajon. Ne kemi pos raste të cilat bashkëpunim me prokurorin speciale, bashkëpunim me prokurorit e qarkut, kemi pos raste të cilat për shumë të tregojmë konkretisht arrestimin e personat me kontrabond ku kemi konfiskuar 512 armë. Këtë ka qenë do shta rasti, sinjali cili të regon se shërbimi policor, po kjo është njëri ndër aksionet më të mëdhaja të cilat i ka pas policia u një të shumë të dhejrë bëtash. Janë njëri që kanë qenë zërtarë qeverisë. A është mundë? Nuk janë njëri, ata janë të arrestuar, janë poza parërgimit, edhe jo përcë është caktue mosa parërgimit 30. Zërtar qeverisë, ishka dhe? Zërtar qeverisë. Nuk ka zërtar qeverisë në kontrabond në orë. Nuk ka zërtar qeverisë? Nuk ka kontrabond, o ato që e tham na, rastin e fundit. Një këshiltar i ministrës për punë speciale. Një këshiltar për mini, atëherë rasti është ma i malë se që po ai rasti, kjo rasti që ka qenë nga fillimi i vitit kaluar, një zyrtar i Ministrisë për Punë Sociale ka qenë involvuar në tregti të, jo, i dyshuar, fal, ka qenë i burgosur si dyshuar në tregtimin e armëve. Ky është liru në një kohë shumë të shkurt. Pra po flas për atë dy anshmërinë, një anshmërinë e qasjes. Ky si tregtues i armëve është e sigurt që mundet me ndiku procesin. Për suksesin, shkurtimisht, Shërbimi Policor i Kosovës e ka bo operacione dhe jetime speciale, me masat përshefta, me vëzhgime, me operacione të përshefta, të cilat ka arrestu vetëm për 6 mujorin e fundit, vetëm drejtoria kundërkrimit të organizum, ka arrestu 257 persona. Kjo të regon një gatishmëri të Shërbimi Policor i Kosovës, një ka dishmëri e tuzë, zbatimit ligjit, se nuk ka një anshmëri, nuk ka dishmëri të vjetë. Sa e keni problem se përdo me njerës të juj, qështë i zgjedhë njerës dhe t'jeshtë po më interesana e kënë qidi, kënë pripune, sepse e keni nëzonë për shemën me një departament t'ilë që ka ndikim, për më mërë me janë shumë të malë prej njerësve që dojme ndikun të... Departamenti jonë, dhe më është kriju para 5 viteve, edhe normal nuk kemi ta shiku diqka, një përvoja për diqka. Kemi ngrit sistemin, kemi kriju një standart, me njëzët tonë i regrutojmë me verifikimin e të sekaluarës,
pastaj me kemi edhe kriteret për pranim, dhe më honë individet e cilet kanë përgatitje të lashkollore. Për shepërkën, ankohën shumë thonë që shkoj 3 muaj në kurs dhe bëhem polis. Si e adresoni këtë kritikë që i kanë di polis të shepërkës? Shërbim Polisori Kosovës është themeluar në diktatin e emergjensës. Edhe është dashtë një plan emergjent për krijimin e institucionit cili garanton rend publik. Prandaj, nevoja emergjente vetëm ka kalu, tash edhe te, tash jemi në fazën tjetër, në fazën e ngritjes kualitative të zyrtarëve tonë policor. Ne deri me tash, Shërbimi Policor i Kosovës ka suspenduar nga puna mbi 400 zyrtarë. Edhe ata... Në departamentin e juaj për krim të organizumit të rrëshë? Personalisht, departamentin tim, 11 veta janë largu nga drejtoria. Ne kemi të reguë, gatishmëri, ne kemi tregu gatishmëri, standard për krijimin e vlerave më të mirëfillt të zbatimit. Faleminderit. Sa jeni ju të kënaqur me punën e SHPK-s dhe atë që ju bën lëndën, sepse ndëgjum kësaj raste ku SHPK-ja s'është e kënaqur me prokuror. Po shitë në përgjithësi ne jemi të kënaqur ata me policia, zakonisht veprojnë në urdhë dhe udhëzimet e prokurorit publik për rast caktuar. Ju thot edhe vetë që me një trenim prej 3 muajsh është vështirë që dikush përgatitet për polisë që ta kryj punën në mënyrë më të mirë të mundshme. Megjithatë, me kalimin e kohës ka një avancim sa i përket cilësisë të punës së policisë. Është një handicap i madh që edhe pse po bën 3 vjet e gjysmë nga hyrja në fuqi e kodit procedurës penale i cili parashet formimin e policisë gjyqësore, ende nuk kemi formimin e policisë tillë. Kjo do të na ndihmonte ne shumë. Kush është dashur me formu policisë? Po këto departamenti drejtësisë tani është ministri i drejtësisë dhe po ashtu un miku sepse edhe policia është kompetente rezervuar dhe me një polici gjyqësore me siguri se do të përmirësoj cilësi punës së policisë dhe ndihmesa që ata do t'i bënin në zbulimin e rasteve dhe dorëzime raste më kualitative në prokurori. Unë me siguri ju tregova se kushti bazik ka qenë 3 mujor. Një po, SHPK-ja nuk ndalohet, nuk e ndalon aty moment dhe mon atë kursin që vetë ka kryosh. Që është trajnon njështë me hetu krim të organizum? Pikrish, këtu po të fjallin. Pikrish, në Shërbim Polisor të Kosovës, Departamentit Trajnime, bashkëpunim me Akademin Polisore, ishtë vidhën ofër 100 kursë. Dhe më duke fillu nga kurset bazike, bashkëpunimi me komunitet, përjetues, kursin përjetime bazike, kurset avancuara përjetime, po ashtu edhe kemi pas gjithë zyrtarët e drejtorisë time kanë qenë edhe jashtë vendit trajnime të ndryshme në shumë shtete, edhe të Ballkanit edhe të Evropës Perëndimore. Faleminderit. Mr. Dean, can you explain to me how what's the criterion to separate the cases from local judges and local prosecutors to international judges and prosecutors? That's a very good question. It has evolved that there's a consensus, there's a consultation, usually, between the police, the local prosecutor, and the international prosecutor. And there is an understanding that this particular case is to be handled by a particular prosecutor, be it local or international. Yeah, but what goes on behind the thinking? Let me finish. The addition of the KSPO, the Kosovo Special Prosecutor's Office, which now numbers 8 local prosecutors who are working with us on a number of corruption cases and very serious criminal cases, and this is the idea of capacity building, of developing competence in these types of cases that we have been discussing tonight. When did this start? Let's just talk then about this. When did this Kosovo Special Prosecutor's Office start? It's been in existence for about a year. It's been in the planning stages for longer than that. Okay, can I just ask, you formed SHPK, which is quite getting to a successful organization, 4 years ago. Why only a year ago prosecutors started getting trained under UNMIC? Why has it taken so long to understand that we needed to have them a long time ago? Well, there was the local prosecutors and the Kosovo Judicial Institute, which was designed to train and develop the professionalism of the judiciary and the prosecutors. That has been in existence for some time.
Once a funding source from, actually came from the European Agency for Reconstruction, mm-hmm. funding source for the KSPO became available, that is when we started recruiting and building this particular organization within the international prosecutors. Okay, in so a perfect world, it would have happened in 2001. Let's let you answer the question of how you separate cases to local from international judges. Well, that's a discussion process. That's a process of consulting with the police and the prosecuting authorities. Where is it going to best be handled? War crimes, for instance, are exclusively handled by the international prosecutors. Some of them say it's not part of the discussion, you just take it. I mean, some of local judges, that's how they refer to it. I think initially, that's right. Yeah. I think today it's more of a discussion. I mean, it was kind of an evolving process. And at least in my experience, that particularly in the last couple of years, and my personal experience, mm-hmm. has been a discussion, here's the case. Can we go back to you and just confirm our discutim kjo marja e lëndëve prej ndërkombëtarëve të lokalt, çu shpëton zot Nidini që ju e diskutojnë mirën vesh kush apo ju marrin ti? Jo, me mua nuk e ka diskutuar askush, disa mi kanë marrë 3-4 lëndë, kam kundërshtu pse mi kanë marrë, s'kan pas asnjë arsye, e kanë vlerësuar. Ose te që si a kanë arsye me besu që si ju besojmë se jeni lokal? Unë nuk e di nëse kanë arsye me besu se nuk na besojnë ne, atëherë duhet t'i treguajnë ato arsye pse. Mm-hmm. Unë kam kërkuar çdo herë kur m'a marrin në rast më tregu arsyen pse. Mi kanë marrë rastet mm-hmm. nuk kanë treguar asnjëherë. Kanë drejt ose rregulloria në mikrogjerë të 4-2000 që autorizon prokurorin ndërkombëtar në çdo kohë të marrë rastin nga prokurori okay. vendor dhe t'ia ktoj kurdo që vlerëson se duhet ja. So the perception still remains that there is very little trust in local judges and prosecutors. I want to know, is there good reason for it? Tell me good reasons for not trusting local judges and prosecutors who say that they have their cases well, just taken. There are some cases that automatically mm-hmm. the internationals are going to take. And I'm talking about war crimes and inter-ethnic violence. Yes, I know about that. That was an understanding from the very beginning. But when we're talking about other cases, perhaps cases that are complex. How about Kurti? Let's then discuss this specifically. Is he a case that falls into that inter-ethnic crime or war crimes? No. How is that decided to be taken to international judge? That was in consultation with the local prosecutor. And the local prosecutors were involved in handling that. The KSPO is involved in it, as well as international prosecutors. But in consultation, what do you mean? They didn't want it? In the end, they said, please take it? I wasn't there. I know that it was a discussion. Sure. And I know that a local prosecutor, I forgot her name, mm-hmm. was involved in it. Mm-hmm. Ultimately, we wound up working on the case to the indictment stage. Okay, and another case which was mentioned today, because I want to clarify your answer on these two cases, why the internationals are handling it, the 8 people arrested regarding money laundering on the bank, why is that, and they were released, as KPS said, and that was handled by international judge too. In that case too, I want to know, what is the reason for not letting a local or... A local does handle it. It is a local case, KSPO. But was it... Unë e pata përshtynë që ta që një ndërkomtare i ka lëshu këta 8 veta. Për më thënë, një gjyqtar ndërkomtare, apo? So it's an international judge at the moment. Maybe the judge made that decision. But international judge perhaps. Is handling a case about economic crime, which... That could be, yeah. Is there a criterion? That's what I want to know. Like, what there really is isn't. There really is not strict criterion. And that is, I think, a fair criticism of the operation of the international justice, is that there are not specific criteria for case selection. I think a good argument can be made that there should be. Is the criticism that your staff is here on a very little time, limited contract, and they have basically less commitment than the locals. Do you accept this? This is what we hear often. I think the concept of 6-month contracts makes it difficult to recruit people to leave their homes and to come to a peacekeeping mission. And particularly in the last year or so, with status being uncertain, the time frame in which UNMIC will be here being very uncertain,
makes it quite difficult to attract and keep people here for an extended period of time. So that, do you get that being said, mm-hmm. I don't think because of that the international prosecutors are here not to work hard and to be dedicated to their cases. But I think they are. But it makes it difficult to recruit and retain. Let's find out whether they work hard for a change to have what they think. Do they trust? Do the local judges trust the international ones? Do një gjemani, mu po më intereson këta zakonisht, do me dhënë tujt japin gjykime, a ju besojnë juve, a jo. Sa jeni jetë knaqën me gjyqtarë? Jo, unë do të dështa të ndërlidhë me a përmenën bashkëbiseduës të ma thonë se egziston një regulore e unë mikut 64-2000 me cilën një është donë po shteti, mund se ja që gjyqtarë, gjyqësh prokurorët, ndërkombëtarët i marrin çështet për të cilat ata konsiderojnë se janë në interes për me i marrë. Mm-hmm. Nuk kanë kur parasysh të jemi me dhënë vendorëve, pse bëllë shkoa tërë të ajo që po çesë dhe e kam çështën duke e punuar, ai ka drejt me marrë çështën ato që unë e kam filluar me punuar edhe me punuar ata vet. Ekziston një bindje se në një mënyrë ndërkombëtarët mendojnë se ndoshta na vendorët nuk do të jemi sa duhet objektiv. Në drejtim, prandaj... Edhe, po me ndërse, a ju marin që është u lëndë? A diskutu e njerë? Ka pas raste kur me një shkresë është kërkuat që kjo lëndin dohet nga unë e departamentit, drejtoj departamentit, kërkuat që kjo lëndin dohet gjyqtarit, ndërkombëtarit, gjyqësit prokurorit, ndërkombëtarit, edhe me pastaj matutje me atë që është e procedojnë ndërkombëtarit. E sa jeni ju të knaqën me mënyrën se si zgjidhin këta, kur ishini ju kanë marë juve, e që është zgjidhin këta? Që duhet me thonë se ne kemi përvojat ndryshme. Kolegë ndërkombëtar vinë prej vendeve të ndryshme me një përvojë tjetër prej asaj që ne e kemi këtu. Mm-hmm. Edhe sigurisht atje që e përmeni edhe zotja Mizogjani ka të bëjë me standardet të ndryshme. Nështë ta ne mendojmë ndryshe që në Kosovë ekziston rreziku i hikjes apo i përsëritjes veprës, se si e përmeni kolegu të Lirimi prej paraburgimit, nështë mm-hmm. ndërkombëtar mendojnë e vlerësojnë se ai rrezik nuk ekziston, prandaj edhe ata e kanë shumë për të mbrojtur Liri. Atje që e thanë ma parë që u përmenë shumë për rastin konkret se jenë shuë njerëz, i përmedej jenë liru njerëz, ata nuk jenë liru nga përgjësia penale, ata jenë liru vetëm nga një mas e sigurimit të prezencës së tyre. Kjo në Kosovë mas e paraburgimi. Mirë, vepru, alo. Që qëni, paraburgimi është mas e përkoshme, paraburgimi nuk është dënim. Mirë. Prandaj, paraburgimi caktohet vetëm në të raste kur ligji eksplicito thëtë se duhet më saktuar para bërgimi parasyët që ajtë të jetë mm-hmm. prezente dhe janë rritë shumë mërgondëve gjithësore. Mm-hmm. Në qësë ata njërës, për kundër asoj, ne kuptajmë lefin e Zotit Avnizogjani se këtu kemi të bëjmë me një rast shumë të ronde dhe se si duhet më ulirua. Mm-hmm. Për në qësë ata njërës nuk paracjesin dhe një rëzik të përsëritjes, dhe si është në një rëzik të largimit, atër nuk e shumë si tragedi që... Po kriterin e ndikimit procesit të tineve? Që që, ju e thakë. Dhe morë parasysh, zotin... Ndikimin dëshmitar, keni drejtë. Zotizaj, dhe morë parasysh që një parti politike ka dalë me një konferencë për shtë për këtë rast. Dhe morë parasysh që ata kanë qenë për pastrim parash, që do me thoni kanë parat edhe për grahim politike. Dhe morë parasysh rrethonat në Kosovë kur integriteti sistemit gjithësor nuk po thuj se nuk ekziston. Ju po e shihni që njëri thot e kemi duhet me pas në raste, njëri thot na i marrin raste, do të thonë nuk ekziston një kriter, një integritet i qëndrueshëm i sistemit gjyqësor. A ne mos harrojmë se pushteti përfundimtar po kitas me gjë ka përfaqësuar special. Dakor, dakor. Edhe kjo është kompetenca të zëvendës. Jo, unë nuk po ju fajsoj juve. Unë s'po duam këtë rast nuk po i fajsoj organet lokale gjyqësore. Problemi im është si është e mundur kur gjitha kriteret për vazhdimin e paraburgimit, me qenë se pas ka përkohje politike, me qenë se pas ka pare, sepse ka është gjinë në pastrim parash, me qenë se mundësia për ndikim të procesit ko ka shumë e madhe, unë mendoj që vendimi për me umbrojnë liri i këtyre personave, në sidomos kur palafaqohet me vendimin për ta mbajtur të izoluar zotin Kurti, ja flet për standardet të dyfishta. Këtu tashti nuk pa akuzoj as ndërkombëtar, as lokal. Po ne akuzoj sistemin e drejtësisë në Kosovë. Sepse kjo është ping-pong. Kjo është një ping-pong i cili do zgjat si deri nesër mëngjes, ky do thotë këta e kanë liru, ai do thotë, do të thonë është një loj ping-pongu që po zgjat se 8 vjet, nuk do ta zgjidhim ne sonte. Problemi im është ky. Mungesa e vullnetit politik të qeverisë për me mbisundu ligji.
Ky është një problem shumë i madh. Edhe kjo, Dean, kjo shihet me rastet e I want to know if you agree or disagree with the fact with what Mrs. Zogjani is saying that there is a lack of political will which goes on both sides to really set one sort of principles and not double standards or let the political influence the politics influence decisions. Well, speaking from my experience in 2 years with the international judges and the international prosecutors, as well as the UNMIK head, there is no political interference, and the only political will that I see with the judges and prosecutors is to do what's right in a particular case and to look at the evidence. I don't know if this gentleman knows what the evidence is in the cases he's talking about. He may not. I don't know if he's looked at the reasoning that the judges gave for whatever decision was made. But I'm dealing with a political argument here. No, okay, but I'm dealing with practical you cases. You've had a press conference of a political party, and suddenly you have all these people on the streets of Pristina. Did you read the reasoning of the judges? Well, read the reasoning of the judges? That's all I'm asking. You don't have to yell at me. No. I'm just saying to you that immediately after the press conference and after the meeting of this political party with Mr. Ricker, these people were released, even though the case is very, very tough, as obviously, because it's money laundering. Unless there's a specific assertion that the judge, for whatever reason, did not properly apply the law, I cannot accept the argument that there is political influence. Mm-hmm. Okay. Urna? Zotja, një kërtet për një ndikim politik për një rast, të cilin unë nuk e di, dësaj se edhe zotja Tahir nuk është njëftuar për atë. Mirë, edhe, ju potuni që s'kodi. Por duhet të them këtë, se gjyqësori është organi pandarën, ashtu si kurse edhe prokuroria, është organ që zbatën ligjin, gjyqësori është apolitik. Duhet tjetë apolitik. A duhet, a është? Unë e thëmë përgjësi se edhe është apolitik. Është? Hajde morim rastin tjetër, rastin e armëve të gjetura në Dredas. Edhe kjo është rast gogja i rëndë, edhe, dhe me thonë, njerëzit që kanë sentim dhe bukë, sot janë liri. Vetëm të aprofundoj edhe mund të debatë. Ndrojqen liri. Dukë unisë për jasaj se jemi apolitik, atë nuk duhet këtë kërfar ndikimi politik. Sigurisht. Atër, se si keni marë seriosisht auditimet e ministrit? Vetëm të aprofundoj. Sigurisht se pajtohëm me Arnin që thotë se për hirë që të krijojmë një shtetë juridik, për hirë që të sundaj e drejta, për hirë që të kemi një sundim të ligjit, nuk mjafton të angazhohet vetëm prokuroria dhe gjyqësori. Duhet të angazhohen të gjithë subjektet shoqërore. Edhe kanë pjesën e përgjegjësisë të vetë secili subjekt shoqëror. Ju paguani për çdo mëngjes me ne paguam të zbatojmë ligjin. Paguam të zbatojmë ligjin. A mundemi që t'i shfrytëzojmë grafikonet nga regjia jonë, që të shohim se me të vërtetë a muj me numra me poste si po zbatohet këtë dhejtë, më thonë, sa ljant kanë ardhë prej vitit 2001 e tutje dhe të kemi një pasqyrë të gjykatës supreme, sa po zgjidhen, apo zgjidhen se sërën ditë ma shumë, apo e kryni ju punë e juj, ashtu si po thoni, që me të vërtet, dhe më thonë, këtu i kemi dhe të volumi astigu shikuzve që landet e pranuara janë në të kaltërt dhe ato të zgjidhura janë me të kuqe, ndërsa me të verdh apo barë si është një ju, janë lëndët që ende janë në pritje. Dhe si që po shijet prej viti 2001 dhe 2006, numri i lëndëve në pritje vetëm po rritet. Edhe këtu e kam unë problemin edhe nëse t'jeni apolitik, pse lëndë juve veç për ju rritën gjithdo vjetë. Mirë, po mund t'i shojmë edhe gjykata t'jemë. Kjera, kjo është gjykata supreme, kjo është gjykata e qarkut, shojmë këtu, a ka ndë një ndryshim, këtu ka rritje, gjithashtu këtu, këto janë shifra, dhe ka rritje enorme të rasteve të pas gjithura. Kjo është gjykata ekonomike, dhe këtu është një dalimi mas, shifni që ka ndodhë në vitin 2005-2006, kemi rritje drastike të rasteve prej, nishtë një diçka dali në 600 e fiu, do më thanë, rastit ekonomike, jo që nuk janë zgjidh, po janë rritë 4 fesh gati. Si mundë në spigu, këtu është një pasqyri gjykata komunale, gjyzët në gjemali, a mundë me spigu, veç qysh përshyni ju efikastetin, ju e kryni punën e juj, po shifra diçka
për ju? Unë si shtashe dhe ma parë, është e vërtet se është një numër i madh i lëndëve në punë në gjyqësorin e Kosovës. Ne me këtë numër gjyqtarë që e kemi, ne përpiqemi edhe bëjmë çmos që ato t'i përfundojmë, mirë po me këtë numër ne ato nuk mund t'i përfundojmë. Për çdo vit ne trashëgojmë lëndë pa kryera, prej vitit në vit. Po vetë, a i zgjedhim një prioritet disa? Ne gjithse, ne, jo, që qa? Qa prioriteti keni në gjithë? Gjithse si që lëndë e vjetra, ne ju apim prioritet, ato duhet të zgjedhim para lëndë dhe treja. Në mënyrë që mës të mbesin lëndë e vjetra pa u zgjedhë. Unë do të thasha edhe një është shpreje e cila është në jargonin juridik, se drejtësia e vënur është bazi me padrejtësi. Prandaj, domethënë ju po pranoni publikisht që bëni pa drejtësi. Prandaj në çështje në çështje nuk zgjidhet me vjet të tëra, atëherë ajo është bazë me pa drejtësi. Prandaj ne përpiqemi që ato të zgjidhin mos mbetin. Por shiçoni vetëm ne kemi këtë tabelën këtu për gjykatën supreme për shembull të krahasojmë vitin 2002 kanë arritur 1649 çështje. Ndërsa në vitin 2006 kanë arritur 5308 çështje, që do të thotë një rritje enorme e lëndëve. Ose në, unë e kam në 6 mujorin. Po kjo është mirë, se domethënë njerëz po i besojnë gjykatave nëse po i çojnë, po ju po, të po është e vërtetë. Po. Është e vërtetë që te opinioni të njerëz do të thotë ju në besim gjykata. Në krasi, besim ju veç po akuzojnë jas. Jo, nuk është vetëm te akuzimi, po? Se këto çështje nuk kanë bënë vetëm me akuza, këto çështje kanë bënë edhe me zgjedhje të kontesteve të ndryshme civile, të çështjeve për shkak të kontesteve administrative e tjera, nuk janë të gjitha të natyrës penale, se sot kërkojnë të akuzim. Të njerëzit kërkojnë zgjedhjen e çështjeve banesore, zgjedhjen e çështjeve pronësore, zgjedhjen e çështjeve për mendoj statusore, martesave e tjera, kështu që këto nuk janë të gjitha të natyrës penale, për sa të mendojnë se kanë bënë me akuzim. Në pejtonë atë që ta gjyqtori, po desha të pejtonë edhe me një pjesë që ta zoti Zevgjoni, mungese vullnetit politik në ndimesin e gjyqësisë kosovare dhe prokurorisë. Qysh është praktikisht punën tone, a ti e dikush me telefon? Jo, në dikim nuk kam, mu jo, unë nuk e di, ndoshta dikush mund tjetë, a një kolegë t'ju, po ju garantoj si e vreni këtë atmosferë politike? Lutëm, po ju garantoj, nga një kodiku 74, deri me ditën sotë, kur kam fillu karjerën, nuk kam pas presion nga askush. E ku po e dini nuk do të që s'kan qertë, ju lutëm. Po them mungesa vullnetit politik, sepse me vetë faktin që institucionet unmiku dhe vendore kanë lënë gjysin të gjendjet mjerume, kjo të rëgën se mungesa vullnetit politik. Gjysia Kosovare, gjysia emergjente, ajo që është të themeluar në fund 99, fillim 2000-tës. Në fa numri lëndë është vetë fish maj madhë. Po është e pa mundën. Ta marëm shembull gjykatën e Prishtinës. Çka po ndonjë ju për qeverisë, për shembull? Si ishte... Gjykata e Prishtinës ka punë për 5 vjet tash me mos ta morën asnjë akuzë të re, asnjë padi civile të re. Çka mund të flasim këtu për një gjykim të drejtë në një kohë të arsyeshme nga një gjykatë e pamshëm pavarë ashtu siç kërkojnë edhe ligjet tona dhe siç kërkon edhe Konventi Evropian të Drejtave të Njeriut 96 i konvencës, unë jam edhe ekspert i Këshillit të Evropës. Domethënë, qeveria e vendit, do më thonë, institucion vendore dhe qeveria unë miku, dhe risa është këto, duhet sa ma parë të fillojnë reformën në sistemi gjyqësor. Të zgjidhen problemet, e cila në nënkuptan zgjidhen e problemet lokalit. Zgjidhja prokurisë të imë është në shtëpi private që tri vjetë të lutëm, kjo është tërpë për një shoqëri, që prokuria që rëgën është të trotë punën në një shtëpi private. E cëlla me sigurin do shtarës edhe pa leje, po ato si këmë kontraktu, unë ato i ka bo ministrija. Po ju jeni prokurora, si shi do shtë me ngrit pa di kunder edhe ndërtimin pa leje? Jo, për ndërtimin pa leje është kundër vajtë, u bërë shumë plonë rëtyn e ndërtimin pa leje, po ata që dojnë me bërë përgjësin dukon tjetër, me ndojnë që vej për penale, ndërtimin pa leje është kundër vajtë, nuk është taj problem. Ju asë për bërë një përgjësin tjetër ka? Në, jo, e lutëm, më lejeni të përfundoj, dhe më thonë, zgjidhja e probleme materiale teknike, shtimi numrit të gjyqtarëve dhe prokurorëve, zgjidhja statusit të prokurorëve dhe gjyqtarëve, tu fillojnë nga pagat, nga siguria, nga sigurimi shëndetësor, nga sigurimi pensional invalidor. Te pagat, ajde po nalim, pse keni problem me paga? Kur dihet që pagë ndoshta ka zyrtar, civil që kanë pagë shumë më të vogël se ju. Apo, për me qka e këni fjallin, përshem, me qka po do një më krasu kur është punën të pave? Po krasu me faktin se në se cilin shtetë, demokracive përëndimore, gjyqtarë dhe prokurorët janë elita e saj shoqërie dhe janë njerëzit më të paguar në gjitha institucionet. Unë kam qenë 2002 në Amerikë që kemi kolegën Robertin këtu, ashtu në kanë thonë, se kryetari i gjykatës supreme Sheba se ka rrogën simbolike 2 dollar më të madhe se sa presidenti George Bush.
Pse? Pse motaja, askush mbi ligjin duhet vendoset në praktik. Sa është të në citata? Kryetari i Gjykatës Supreme, që është edhe kryetari i gjyqësor, e ka rrugën 600 euro. Ati morën sa i kanë institucion tjera. Pastaj, kodi etikës për gjyqtarë është tepër rigoroze. Kemi gjyqtarë në këto që është edhe kryetari i Kryetarisë Gjyqësore. Gjyqtarë dhe prokurorë nuk kanë drejt në merren në asnjë veprimtari tjetër përveç profesionit tij dhe eventualisht në arsim ose me aktivitet sportiv me leje të Këshillit Gjyqësor. Në të nejemi të kufizum, atë rrugë dhe asë gjotë tjetër. Përgjithsia shumë e madhe, rrezikshmëria shumë e madhe. Në qëllë se një gjyqtar, një prokuror smurët, ma tepër se 15 ditë gjatë vitit, a i heqet nga lista e paga. Unë e kam drejtë mos mu mrena 300 euro. Mira, keni drejtë me umbroj, kur të siguria, kur të thuni. Për shembull, keni drejtën me umbrojt, të siguria, si jeni mbajtjesarve. Siguria jonë është në mëshirën e fatit. Asë ta mund të mbrojmë vetë vetën, nuk kemi asë një përkraje, asë që është injëruse dhe poshtruse, gjyqtarë dhe prokurorës ju ka lejuat një leje arme. Që është ndodhë asë kënë botë. A keni vetë ujë leje arme që së gjithë? Po, unë personalisht nuk kam kërku se mënyrën si nga kanë ofru, ka qenë shumë fyjse dhe poshtruse. Si ju kanë? Na e në thonë, në 2002, urdhërani, bëni aplikacion për armë, blejën e armën, ku do një, ne nuk në intereson për jatë, ne do t'ua legalizojmë. Dhe në të kemë, unë e kam kundeshtu, kam thonë, unë nuk do t'blejë armë nga kontrabandues të armën nga ta cilët unë duhet i njeku për vepër penale. Fatë kësë 80% gjyqtarë prokurorë kanë apliku, ose i kanë ble, ose i kanë pa dretë. Kushe ju ka thonë të? Autoritetet unikut, kjo është kompetencë rezervu me policisë unikut. Policisë unikut. Fatë kësështë, të thamë 80% gjyqtarë prokurorë kanë apliku, pas 6 muaj, jo kanë marë lejet, jo kanë marë armët, dhe kjo është shumë përstruse. Një prokuror ka drejta një krimen në organizum, një gjyqtar e gjykon një krim të organizum me 14 vjetë burë, unë miku s'ka besim që gjyqtarë prokurorë të ketë në leje arme. Kjo është të jetë përstruse. Mr. Dean, can you address this? No. You can. Why aren't judges allowed? My personal opinion against the possession of weapons. Yeah, and how should then judges be protected in Kosovo, if you have that personal opinion? Except for the police. Do me thonë, zotni dini, po të që policia le që mbrojnë juve. Policia le që mbrojnë. Nuk mund dhe policia se qenë prokurorë, se qenë gjyqtarë me mbrojtë. Absolutikisht, mund pengon, unë e shohë disa lider partijak e disa lider institucional në nivellet lartë, ka 4-5 trupruje para mbrapa, për mu është ajo është e papranueshme. Për lutem, policia nuk mundet me mbrojë se cënë gjyqtar, se cënë prokuror. Nuk mund të mbrojnë edhe po t'i ke marmet. Se ai kush e vendos me bo një atentat, kanë vrarë dhe kryetar shtetë dhe kryeministra, po si do qoftë, është një mosbesim, se do thotë, dikush nuk ka besim që një gjyqtar, një prokuror ta ketë një leje arme, ta ketë një armë, se frikon se do ta kesh përdorur. Me dashni me kesh përdorur armë, Kosova është plotar, edhe s'do ta kesh përdorur absolutikisht. Okej. Ordoni? Në do t'im kuadrosh ako është kur jam kryetje pagat. Unë nuk do t'a mërësha pagën nëse arsye kryesore e cila po më dhe kanë ndikue në edhe ndikon në atje që gjikatat në që përkrojit mos tjenë efikase sa duhet. Me gjitha atje, ne dim Kosova është e varfun, ne duhet t'a dojmë fatin e Kosovës dhe gjendis po më dhe edhe ekonomiket se sënë sëtë vretna në Kosovë. Mirë për me gjitha ati, kjo fat nuk pëndohet në pjesë të barabarta, së për gjithë frizus të mjetëve buqetore. Për shemën në kemi zërtarë të cilët janë si sekretarë permanent ministrive, kështëtarë ministri, ata janë largë ikin prej gjysorit Kosovës. Kështë që edhe kjo është një prej komponenta, mirë për me gjitha ati nuk është kryesorja, sepse ne gjithër kemi thonë, ai që dënë, edhe që është përcaktua për me punuar në gjysorin e Kosovës, a i letë punon, që të janë rëthonat, nëse dikush më ndonë për shemën se duhet, edhe gjenë forma tjera, që njëzit dalin në avokatur kanë dalë, përshko që, vetëm du me thonë edhe këte, që përshko që për mëndaj të pagave, njëzit për gjykatës supreme, dë gjyqtarë gjykatës supreme, shumë të mirë, e kanë shua gjykatës supreme dhe kanë kalu në avokatur. Une nuk e dija realizojnë, ata sigur se realizojnë ma shumë tarë në avokatur, se sa që realizojnë në gjyqësor, mirë për me gjitha te, ka pas vaste që dhe përshkak pagës njëzit e kanë shua gjyqësorin. Mirë, ka gjyqësor tjesë që kanë aplikute ju. Ndoshta mungon edhe cilësia e gjykatës në prokurisë e gjyqtarë dhe prokurorët më të mirë e kanë lëshuar dhe kanë mbetë vetëm ata që s'kan kushkurin dhe ata që janë idealistë,
për më shembull edhe veten tim, unë kam në çep profesionin. Ose ata që fitojnë të qenë gjithashtu. Ose ata që mund të ketë edhe për tyne që e keq përdorin, vetëm po them, kjo është arsye statusi prokurori gjyqtar, është arsye që sot nuk kemi cilëtet. Mirë, a duhet atëherë të kemi efikasitet shumë më të riemrohen këto gjyqtarët? A jeni ju kërkeni këshillin? Sipas një analize që është bërë nga sekretaria e këshillit gjyqësor, gjyqësorit Kosovës i duhen spakut edhe 90 gjyqtarë. Mirë, po të riemrohen, se në kupton, edhe ju që jeni ndoshta të mos njën halo. Sa i takon riemrimit, edhe emrimit, edhe riemrimit, ka qenë një projekt i cili është dosh të zbatohet tash këto ditë, por kjo është pengua për shkak se përmbaret për statuset përfundimtar të Kosovës edhe për bisedimeve rreth statuset përfundimtar, kështu që mendohet. Kush e ka pengu për shembull riemrimin? Jo, riemrimin nuk e ka pengu, po ka ngjesë për shkak se nuk ka ardhur deri te përfundimi, se mendonim se do të jente përfundimi i misionit të UNMIK-ut, sepse mandati i gjyqtarëve dhe i prokurorëve është i lidhur me misionin e UNMIK-ut. Edhe më pastaj do të duhet bërë rizgjedhja dhe riemrimi i gjyqtarëve sërish. Apo sigurisht për agonë e vendora, apo shfar misioni dhe tjetë, apo shfar fatu se dhe të ketë Kosovë. Do you know something about this? Is this vetting of judges and prosecutors left to the future mission? No, it's hopefully, and this is something that, mm-hmm. that I would very much encourage and support, mm-hmm. is this project for reappointment and vetting, mm-hmm. which has suffered some technical hurdles. The main problem is, because status is in the near future, mm-hmm. there will be big changes in Kosovo. This reappointment and vetting process is going to take about a year and a half. Mm-hmm. So we're going to have the appointing authority change from UNMIK to another appointing authority. And there was... But my understanding is the future mission does not want to have this obligation. You're right. Yeah. So the construction that has been put on this has been that the president of Kosovo will be the follow-up appointing authority. Mm-hmm. With that in mind, the documents are now being fine-tuned and prepared mm-hmm. for an MOU reflecting this understanding. Once this MOU, this memorandum of understanding, is executed, it would be between UNMIK and future mission? United States, European Union, yeah. and the Kosovo government. Okay. Mm-hmm. The provisional institution of self-government would probably be the signatory authority. Yeah. That once that is executed, mm-hmm. that the funding stream will now then be released and we can get this project moving. And I think mm-hmm. it's in the very near future. Now, I've been saying that for a couple of okay. months. Okay, that process means making files of current judges and prosecutors, or what does it look like? What are we looking for? It looks like it's going to involve reappointment, reapplication, and vetting. And there will be a background check mm-hmm. on those individuals who've expressed an interest in a particular position. There are provisions for international police to be involved in the vetting process, the background checks. For those who have been prosecutors and judges, their performance over the past several years will be evaluated. Mm-hmm. And then, of course, there will be those who make the evaluation and the decision. So just to specify, who makes the evaluation, who decides before the president, who sends the suggestion? It's a complicated five-step process that will be under the auspices of the KJC. And at the very first group of appointments will be by internationals. They will be appointing, of course, locals to particular Supreme Court, I believe Supreme Court. Mm-hmm. Yeah. And then they become part of the selection team mm-hmm. until and moves on and on. Mm-hmm. It's a fairly sophisticated process. Gjykata e huaj, as e jona, as policia, mirë po, as prokuria, po si duket vetëm statusi. Nuk di tjetër çka me konkludu për këtë debati.
ju falenderoj që na shikuat dhe të gjithë mysafirët që morën pjesë, për juve që doni të na sugjeroni tema dhe që keni mendim saktum për edhe për këtë debat, na dërgoni këtu në info@jetankosov.com. Kaq për sonte, natën e mirë dhe mirëpafshim të premte në ardhme. A jeni të frustruar me sistemin e drejtësisë edhe sundimin e ligjit në Kosovë? A jeni të bindur që funksionon vetëm për atë elitë të politikanëve edhe biznesmenëve të pasur? Është vërtet se drejtësia e ka kaluar fatin e Kosovë. Kanoni o histori, ligjit i Jugoslavisë sërmo, edhe sistemin e Milosevicit mos vetë. E tash, drejtësia e umikut, ju duket që nuk e afron njeri thjesht asë një rrugdalje, edhe pa pas shumë pare, ose shumë fuqi, nuk mund të me bo kërgjo. Por mos të mërziti ma tutje, sepse sistemi mund të punon edhe për ty. Ju meritoni ma shumë. Ju meritoni të njëjtët drejtët si kur politikanët edhe biznesmenët. Edhe tani ka ardhur koha për juve. Una, Casey Cooper Johnson, avokat i padiplomuar edhe përndryshe dëndrë Kosovës, tani po ju afrojt të gjithë juve shërbimit tim profesional si keshëltar ligjore, ku mund t'ju ndimoj me qëfar do rrasët të juaj për çmimit shumë, shumë, shumë të vëllëqëm. Krejt këtu në avokatura export-import të dëndrit. Mosu dhe shpro, shfridzo. Në avokatura export-import të dëndrit, ju afrojmë shërbimit për rastet ma të vogël dheri ma të ekstrem. Për kundër vajtjet thjesht, si kur dënim për parking, ju afrojmë korruptimin e policisë. Policia korruptohet shumë letë, se e kanë rrogat të vogël. Ti mund të shtosh të këtë dënim për vetëm 5 euro për policia, edhe 5 euro për avokatura export-import të dëndrit. Kosova është e korruptum. Mosu të shpro, shpritzo. Ndoshtë ju ka ndodh juve, dënim për mos respektimin e ligjeve semaforës. Këtë kamerë më ka kushtu klientët të mija, mire euro. Po për 50 euro, e kena regullu pak ato mjetët teknike të komunikacionit. Plus, një 10 euro me shti për gjukata kundur vajtjet, 10 euro për avokat dëndri, edhe ti mundesh me sjell rreth e rrotull semaforës sa të dush. Edhe shpesh po ndodhë që policia në anëzën duke i pozitën 120 km në orë, që është normal. Po për këtë një mundesh me hëngër 80 euro. Me neve, ti mundesh me sjell me 25 euro për gjukatsin, edhe 15 euro për avokatura export-import të dëndrit. Ndo shte ki bo vjedhje, edhe policia ju ka nëzën juve. Për me mbyllë këtë rast, kam e kushtu pak ma shtrajt. Prokurorë kushton një 25, po 26 euro. Edhe na, naturisht, marim një qmimi arsushme, 100 euro. Po prap, se prap, ti ki me dal 100% pastur. Kosova është e korruptum. Mosu të shpro, shpritzo. Bënda ki që ndoshtë të kibo në evrasje, edhe policia ju kanë zënë. Ndaloni këtë përdurime të mjetëve publik! Ose i ki organizu protestin, edhe policia ju kanë vra protestusit. Për prap, ti e në burg. Mosu të shpro, shpritzo. Për vetëm 1.000 euro, avokatura export-import të dëndrit, bile mund të korruptojmë edhe gjukatsin rajonal. Edhe ti mund të etë të lirëshëm, duke i pëlqyer drejtët barabartë që ju afrojnë këtë sistemi ligjor në Kosovë. E për vrasje serike edhe krimit ndër etnike, si pas marveshjes. Mirë po, korrupsioni nuk është zgjedhje e preferueshme ose mjaftueshme nëse gjithë rastet. Për këtë arsuja, avokatura export-import të dëndrit mund të kry edhe shërbimit tjera të nivellet matë lartë, si kur shantaj. Ne kemi dosjet të shumicin e gjyqit edhe prokurorit,
dhe nuk ju kushton shumë për me mbyll gojën e tyre. Ka pak njerëz në Kosovë me duart të pastër, pra, mos u dëshpëro, shfrytëzo. Edhe afrojmë shërbime tjera, si kur djegja i arkivit të dosjeve. Po, po, gjithçka është e mundur. Njemi ma vonë, hajtëm. Zakonisht, edhe në rastet më të ekstrem, kërcënimet funksionojnë shumë mirë. Avokatura export-import të dëmbët mund të kryjë shumë lloje të kërcënimeve, qoftë prokurorit, qoftë dëshmitarëve. Por nga një herë, sidomos në Kosovë, ju duhet shërbimit më të veçantë për me mbyllur rastin tënd. Vrasja! Na ofrojmë shumë mënyrë të ndryshme vrasjeve. Vrasje me fik kushton 500 euro. Vrasje me bombë kushton 800 euro për kilogram eksplosiv. Edhe vrasje me automat në qendër qytetit piktikës kushton 1000 euro në muaj për gosje edhe një shtëpi tre kaq komplet. Nëse ju nuk më besoni mua, vetëm pyetni një nga qindra klientët të kënaqër me shërbimet tona. Ju morë të avukoti me zjedhë do probleme të mija. Me letra i kam problemet. Edhe si ju kam kry puna? Shumë mirë, lodhërë u maj mirë në Kosovë. E vrava njanin, asë nuk eshë në burë një dëtri dëti majta, vëmë që loj avokati mirë se ti, edhe në zjerë me njerë për i burgur me pak pare, krejt pak. Ju vetëm jetoni një herë, edhe ju meritoni një jetë të lirë edhe të lumtur. Pra mos mbetini si viktim si sistemi ligjore në Kosovë. Hajde në tu, pra hajde një nga zyra tona, avokatura, avokatura e sport për të dondrit. Edhe shikoni se sa letë edhe sa lirë është për me shpetu nga padrejësia. Ligji është jote. Kosova është e korruptum. Mosu të shpro, shpritëzohë.